Shumë që e ka meritu këtë ftesë, po jo vetëm që ka meritu tjetë në letër. Por unë menej që e meritën tjetë në fush, sepse kam thonë përveç Rahmonit që është lideri pa diskutueshëm në qendër mbrojtje, ne kemi ne vujmë për një qendër mbrojtje dytë. Sepse i kam cek cilat janë mangësit e qendër mbrojtje të tjerë që i kemë, ndërsa ta tjetë i Ilir Krasniqi mbot qefi që ka shumë futbolista që janë në Kosovë, se që kanë qenë, po kanë shku, si që janë 3-4, ose 2-3 Delova, Svedit, ashtë është kush është tu? Zyba është. Zyba, Iliri, po ka mund tjetë edhe disa futbolista tjerë, për shkak se unë e quaj të mbyllë ëndrën tonë për të kualifiku. Kështu që duhet të japet hapsinë, duhet të japet mundësi që këta futbolista që janë këtu të shohin një ta prekën një ëndër, ta prekën kombëtarët, punojnë sa më shumë. Okay. Sepse deri në pikë po pajtohem me ty. Po. Mirë po, nuk do të thotë që në tash në kombëtar me fitu çdo lloj lojtari edhe pse janë dy ndeshje. Do të shtapë çdo lloj lojtari. Jo çdo lloj lojtari, kimi. Po do të shtapë primos Glia, po më don për cilin e ardhshëm. Po mirë dhe prandaj po them unë, ky cikël thujseve që është mbyll, edhe në këtë cikël ti mundesh me i pa disa futbollista edhe të kombëtarëve të Kosovës. Pse mos murit numri më shumë? Pse mos më ftuat edhe Dritës? 2-3. A, që të përdojmë ka ty? Pse më zbojnë, joj, pse më zbojnë, të tullën e njoj Prishtines, që për shemë, ka të Prishtina. Te drita, kush ka mund tjetë iftuar në këtë listë? Sot. Mund tjetë me ndeshët që vë të regonë kove të funit, që nërmbrojtë si Prishtini Dritës, Ajdin Salio, po, që ka lujtë në... Kroaci. Kroaci. Mund tjetë Blendi Baftio, sepse ne vujmë për një mesushor, ne s'ke mesushor. Ne detyrohemi të ashtimi në qëndër në bëjtë me sfush. Ti mund është me ato ekspertizat tua sa dush me thonë, mësë më pajtu me mu, po... Se që ka tha shumë? Po shte e kur që po, e mimika okay. Jo të eftyres, bën me të regu që... Së pajtona me ty edhe... Ti ledzo ato... Kur të ke faru shtë ato, si ledzo ti që atë kanë shkërua ta edhe mësë... Une... Kur të thëmë për diska... Lërik... Lista...